Para se të fillojmë me videon, do ju ftoja të abonoheshit në kanalin ton Thënie për Jetën dhe të klikoni si përziles për të marrë njoftimet e videove tona më të reja. Faleminderit. A keni arritur moshën 65 vjeç? Studimi i fundit. Ushqimet që duhet të hani për të jetuar sa më gjatë. Ushqyerja luan një rol kyç në shëndetin dhe jetëgjatësinë tuaj, veçanërisht atëherë kur plakemi. Një studim i ri amerikan konfirmon se nëse keni kaluar moshën 65 vjeç, zgjedhja e ushqimeve të duhura mund të bëjë një ndryshim në mënyrën se si do të jetoni për dekadën e ardhshme. Chelsea për një jetë më të shëndetshme dhe më të gjatë, siç sugjerojnë studiuesit nga Universiteti Loma Linda në Kaliforni, mund të qëndrojë në shtimin e peshkut në dietën tuaj. Studimi publikuar në gusht në American Journal of Clinical Nutrition mblodhi të dhëna dietike nga 88.000 njerëz të moshës 30 deri në 85 vjeç në SBA dhe Kanada. Të dhënat u mblodhën midis viteve 2002 dhe 2007 dhe pjesëmarrësit u ndoqën deri në vitin 2015 për të studiuar lidhjen midis dietës dhe rrezikut të humbjes së jetës ose dhe sëmundjeve. Nga kampioni total u regjistruan rreth 12.500 persona që humbën jetën. Pjesëmarrësit në ulëntim u ndanën në 5 kategori bazuar në dietën e tyre. Jo vegetarianët konsumonin mish dhe peshk, ndërsa gjysmë vegetarianët hanin mish në mënyrë sporadike. Kishte edhe pesko-vegetarianë të cilët hanin peshk, por jo mish, si dhe vegetarianët lakto-ovo që konsumonin bulmet dhe vezë. Të fundit, veganët nuk konsumonin asnjë produkt shtatzor. Rezultatet treguan se vegetarianët në përgjithësi kishin një rrezik 12% më të ulët të humbjes së jetës krahasuar me ato që hanin mish. Megjithatë, pesko-vegetarianët, ata që hanin peshk por jo mish, treguan përfitime më të mëdha dhe një rrezik 18% më të ulët të humbjes së jetës. Në të njëjtën kohë, shtimi i qumshtit dhe vezës në dietën e një vegetariani uli rrezikun e humbjes së jetës me 15%. Nga ana tjetër, veganët, të cilët nuk konsumonin asnjë produkt shtatzor, kishin vetëm 3% të reduktimit të rrezikut të humbjes së jetës. Vegetarianizmi nuk është i mirë për të moshuarit. Edhe pse vegetarianizmi konsiderohet i dobishëm, ulëntimi zbuloi se për njerëzit mbi 65 vjeç, situata është ndryshme, siç shpjegon profesor Gary Fraser, studiuesi kryesor i studimit. Në këtë moshë ka një rrezik në rritje të sëmundjeve neurologjike, siç menduria, goditja në tru dhe sëmundja e Parkinsonit, veçanërisht për ato që nuk konsumojnë peshk. Studimi zbuloi se njerëzit e moshuar që ndiqnin dieta rreptësisht vegetariane pa peshk kishin një rrezik në rritje të këtyre sëmundjeve. Arsyeja është mungesa e mundshme e lëndëve ushqyese thelbësore, si acidet yndyrore omega-3, të cilat janë shumë të rëndësishme për shëndetin e trurit. Megjithatë, shtimi i peshkut uli ndjeshëm këtë rrezik, duke e bërë dietën pesko-vegetariane një nga zgjedhjet më të mira për të moshuarit që duan të reduktojnë rrezikun e sëmundjeve neurologjike dhe të rrisin jetëgjatësinë e tyre, citon American Journal of Clinical Nutrition. Ekspertët me NZ të ushqyerjes së shëndetshme janë të mendimit se jetëgjatësia nuk varet nga sa kalori, vitamina dhe proteina merrni. Jetëgjatësia dhe ushqyerja e shëndetshme mund të jenë një praktikë shumë e mirë, por duhet të kujdeseni edhe për aspekte të tjera. 95% e ushqimit duhet të vijë nga bimët, në mënyrë që të keni një jetë të gjatë dhe të shëndetshme. Perimet, zarzavatet, dritha dhe bishtajat nuk duhet të mungojnë në regjimin tuaj ushqimor. Hani më shumë produkte të stinës dhe një pjesë të tyre i bëni turshi. Barishtet janë ushqimet më të mira për jetëgjatësinë. Njerëzit që konsumojnë në një racion me barishte në ditë kanë më pak gjasa të sëmurën rënd në vitet e ardhshme se ata që nuk konsumojnë në barishte. Mishin mos e konsumoni më shumë se 2 deri në 3 herë në javë. Përpiquni të konsumoni të paktën 5 racione të vogla mishi në muaj. Zgjidhni mishin e pulës, të qingjit ose të derit nga ferma të mira organike të ushqyera kryesisht në natyrë. Konsumojeni peshkun 1 deri në 2 herë në javë. Njerëzit që konsumojnë barishte dhe ushqime bimore duke përfshirë një sasi të vogël të peshkut në dietë jetojnë më gjatë. Sardelet dhe merluci janë një zgjidhje shumë e mirë, sepse nuk janë të ekspozuar ndaj mërkurit ose metaleve të tjera të rënda. Të paktën merrni 3 vezë në javë. Hani vezë në mëngjes dhe shoqëroheni me fruta ose ushqime me bazë bimore ose me dritha. Gjysmë racioni me fasule mund të konsumohet çdo ditë.
Fasulet përbëhen nga 21% proteinë, 77% karbohidrate komplekse dhe pak yndyrë. Ato janë një burim i shkëlqyer i fibrës dhe për më tepër 1 gram fasule përmbahen edhe nga ushqyes të çdo ushqimi tjetër nën tokë. Zgjidhni drithrat e plota. Gruri, thekra, elbi ofrojnë një spektër të gjerë të ushqyesve dhe fibrave, por bëni kujdes pasi shpesh buka bëhet me brumë të ardhur që shërben edhe nisë shteja ose gluteni dhe krijon një acid që ul nivelin e glicemisë tek buka. Konsumoni sa më pak sheqer. Përpiquni të mos konsumoni më shumë se 4 lugë çaji me sheqer në ditë. Hani ëmbëlsira për herë të paktën një herë në javë dhe shmangni ushqime të përpunuara me ëmbëlsues shtesë. 2 grushta me arror në ditë janë një zgjidhje shumë e mirë ushqyese. Një studim i Harvardit thotë se ata që han arra ose arror jetojnë më gjatë dhe kanë 20% më pak gjasa të sëmurën se ata që nuk konsumojnë arror. Arrorët ulin edhe kolesterolin me të paktën 20%. Pini më shumë ujë në dietën tuaj. 7 deri në 8 gota ujë në ditë ju hidratojnë dhe ulin rrezikun e mpikjes së gjakut. Nëse pini ujë, keni më pak etje ndaj pijeve të ëmbla ose dhe atyre të gazuara. Alkooli duhet të evitohet. Mund të konsumoni të paktën 1 gotë me verë të kuqe. Vera e ndihmon organizmin të përthithë antioksidantët nga ushqimet me bazë bimore. Vera e kuqe në fund të ditës së punës ul stresin dhe i bën mirë shëndetit, por kjo nuk do të thotë se duhet të teproni, maksimumi 1 gotë verë në ditë. Pini çaj jeshil. Çaji jeshil ul rrezikun e sëmundjeve të zemrës dhe disa komplikacioneve të trupit. Mund të përzieni çaj të rozmarinës, sherebelës dhe lule radhiqes, ose të konsumoni çaj mali. Të gjitha këto çajra luftojnë inflamacionin. Studimi tregoi se pirja e kafes, por në sasi të kufizuar, ul rrezikun e sklerozës dhe Parkinsonit. Kombinimi perfekt i proteinës në dietën tuaj mund të jetë një zgjidhje shumë e mirë për jetëgjatësinë. Kombinoni bishtaja, drithra, arror, perime për të marrë 9 aminoacidet esenciale që trupi nuk i prodhon dot. Për shembull, ju mund të konsumoni 1 racion me gjysmë me speca të kuq, 3 racione lule lakër të gatuar dhe kështu me radhë, dhe do të merrni gjithashtu një ushqyerje më të mirë për organizmin tuaj. Sipas ekspertëve, ngrënia e 1 filxhani me fasule në ditë mund të shtojë 4 vite jetë. Bishtajoret konsiderohen si ushqimet më të mira të jetëgjatësisë për shkak të përmbajtjes së lartë të proteinës, fibrës dhe antioksidantëve. Por cilat janë përfitimet shëndetësore të bishtajave? Shëndeti i zorëve është një temë e rëndësishme e ushqyerjes dhe fasulet janë një burim i shkëlqyer i fibrave, të cilat forcojnë mikrobiomën e zorëve. Në fakt, qiqrat ofrojnë 44% të nevojës ditore për fibra dhe vetëm për gjysmë filxhani. Edhe pse mund të ndjeni të fryrë kur filloni të rrisni konsumin e bishtajave, kjo është normale dhe tregon se bakteriet e zorëve po ushqehen me fibra. Bishtajoret janë gjithashtu të pasur me hekur, me magnez dhe folat. Hekuri është thelbësor për energjinë dhe veçanërisht për gratë që mund të kenë mungesë. Magnezi kontribon në shëndetin e zemrës, të kockave dhe të trurit, ndërkohë që përmirëson gjumin dhe redukton stresin. Acidi folik është i rëndësishëm për shëndetin paralindjes dhe rigjenerimin e qelizave. Edhe pse bishtajoret janë të mbushura me lëndë ushqyese, ato nuk janë mjaftueshme për të ruajtur shëndetin tonë. Një dietë e ekuilibruar e pasur me ushqime të shëndetshme, stërvitja e rregullt, konsumi moderuar i alkoolit, gjumi mjaftueshëm dhe mënyra për të reduktuar stresin janë elemente thelbësor të jetëgjatësisë. Është e rëndësishme që gjithashtu të qëndroni sa më të qetë në situatat tuaja më stresuese. Reduktimi i ëmbëlsirave gjithashtu është një zgjidhje shumë e mirë. Konsumi i ushqimeve të papërpunuara është një mundësi e mirë e trupit dhe gjithashtu hani më pak, por gjithmonë në oraret e duhura. Është e rëndësishme për të përmirësuar imunitetin dhe për të parandaluar kështu një sër komplikacionesh të shëndetit. Vëmendje. Ju bëjmë me dije se informacionet në këtë video kanë për qëllim që të plotësojnë, të mos zëvendësojnë këshillat e mjekut tuaj ose ofruesit të kujdesit tuaj shëndetësor, dhe nuk kanë për qëllim që të mbulojnë të gjitha përdorimet e mundshme, maset paraprake, ndërveprimet ose dhe efektet e tyre negative në shëndetin tuaj. Pasi ta dëgjonit këtë video, do ju ftoja t'i bënit like dhe ta shpërndanit atë në profilin tuaj në mënyrë që të informohen edhe miqtë e tu.